nuk na intereson shumë futbolli. Rudina donte të thoshte kam idenë një gjë tjetër. Kur je në shtëpi me familjen, më fal, si gruta them, prit një sekond. Bëm ndonjë palosje rrobe, ndonjë kurosje gjoje, ndonjë trazim çepe, domethënë kjo është doja ti. Tani un kur e mora ftesën tuaj, mora leje edhe bashortës. Natyrshëm, në kuptimin për treguar të vërtetat, unë gatuaj në familje. A, pra më? Sa mirë. Sa mirë që të lata thua që... Por, nuk kam për dalë e në një emision gatimi. A, shtu, a? Kur, më të bëhe kur. Ju keni një bashkëshortë shumë të bukur që dhe përshëndesim, po ndo një deklaratë romantike këtu të gocë dhe gra për irisin e kemi sonte? Pastaj nuk është më romantike, po e thash unë, duhet ta them. Po ti tenton një herë. Sy më sy. Ja kam thënë që ditën e parë dhe nuk ka ndryshuar mendimi. Ti je vendashmëni? E paskan. Hajde, hajde se tani të shpëtoj, na e thuaj. Ju duhet të ngacmoj tash. Po. Jo, fol lirshëm. Unë jam çik konservator, kështu. Ne të 77 do ngacmojmë nga kjo zoti Ballon. Se ndoshta aty ti bën dedikime publike. Se ti bën publike. Po s'ke, më ke dot artist do ti balla, prandaj. Kur tha që je xheloz, je xheloz? Xheloz? Po. Ja, si jam xheloz. Betohem që po jo xheloze. Pyeteni. Po tani ai gatuan në shtëpi, ç'a xhelozie mund. Domethënë ai gatuan në shtëpi. Po kur sa i morali është erdha këtu. Ti je xheloze nuk shkon. Kjo që... ka pik lidhje, po. Kjo s'ka nuk ka lidhje. Po gatuar aq kosa, por është diçka që mendoj që edhe gatimi është një heqje stresi nga gjithë dita, po kryesisht kur qelloj në ditë diele në shtëpi. Dhe mendoj që kjo është një kontribut që duhet ta japi çdo bashkëshort, sepse mendoj që martesa është një marrëdhënie e barabartë, ku edhe burri dhe gruaja duhet të kenë përgjegjësi të barabarta në kujdesin ndaj fëmijëve. Për shembull, bashortja po ndihmonte vajzën për të mësuar, mua duhet që të bëja në darkën për vajzën, kështu që ose për djalin. Si shkon bashortja juaj me Aldon, më premtonga? Shumë. Shumë. Është një marrëdhënie shumë e mirë, natyrshëm që se janë kështu të... Kunata nuk kemi. Apo s'do e thoje gjithsesi. Tash ti di që gjysmë e Barceletave janë për kunatat, po nuk është se Rodina i ka me vjerrën Barceletave. Janë pjesa më e madhe e gënjeshtra. Janë gënjeshtra. Po, po. Më shumë flet bashortja ime me maman në kuptimin në mënyrë të përditshme se sa unë, sepse mua më zënë dhe punën, dhe kjo është gjëja që më gëzon më shumë. Në fakt, nëse kjo hapësira e lirë që ke në shtëpi e përdor si antistres për gatimin dhe aktivitetet e tjera, a flet ndonjëherë për politikë në shtëpi? Domethënë, a e çon politikën? Kemi bërë këtë marrëveshje që ditën e parë. Që jo. Që politika rrit tek dera e shtëpisë dhe nuk hyn brenda sepse mendoj që kjo është gjëja më e mirë. Natyrshëm që bashortja është edhe shoku më i rëndësishëm i jetës, me cilin ti diskuton çdo gjë. Por unë mendoj që mirë është që në shtëpi të flasim për gjëra të tjera dhe mos flasim për gjëra të tjera. Është pak ndonjë kritik. Është pak kontradiktore si deklaratë, që është njeriu më i afërt koha më e madhe juaj është kanë. Flasim kafe, ja, politikë, është një dedikuar ndaj politikës, ndërkohë që dëgjoj, është e vërtet kjo që po ju them dhe tani më pas 20 e kusur vitesh në politikë, nëse dikush që sapo hyn politikë, këshilla e parë që do të jepja është që ndaj gjërat personale nga gjërat publike, përfshirë këtu dhe diskutimet e natyrës politike me diskutimet familjare. Zoti Balla, ke frikë nga spaku? Sepse nga një herë... Se shumë i ëmbël po na dukesh sot. Tani... Shumë chill. Ke frikë apo s'ke frikë nga spaku? Kur votohej... Kur s'pas ka nga gruja? Që është mbi spaku, më gjenë... Mua më duke sikur ka pak nga gruja, po e ka muflon mirë. Shko, shko, s'ka burë që s'ka qifri nga gruja dhe s'ka s'ta thush. Pra, frikë pozitive, frikë pozitive, jo kështu shtërëngesa. Por, unë bëj pjesë në ata politikanë që kanë bështetur prej ditës parë reformën drejtësi, dhe jam shumë krenar që ekipi ku bëj pjesë, Partia Socialiste, është investuar prej ditës parë për të dhënë Shqipërisë institucionet drejtësia të pavarura,
dhe po ashtu besoj që e keni parë ose të paktën pyesni departamentin e informacionit se ju s'keni kohë merrni këtë pjesë që kemi, nuk gjeni kohë nuk ka shqiptar që nuk shë lajm një deklaratimen që të ketë qenë kundër spakut, por gjithmonë ka qenë në mbështetje. Jemi në një fazë të rëndësishme të procesit të antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian, ku na kërkohen rezultate konkrete në luftën kundër korrupsionit, krimit të organizuar. Dhe të them drejtën, jam shumë i nderuar për kohën që isha ministri i Brendshëm, për bashkëpunimin që kam pasur me institucionet e tjera ligjzbatuese, përfshirë këtu Prokurinë e Posaçme kundër krimit të organizuar, korrupsionit, SPAK. SPAK. Zoti Balla, nëse do ishit në një botë ideale dhe ju do kishit mundësi që ta bënit politikën ndryshe, çfarë do ndryshonit për ta përmirësuar patjetër? Shiko. Tani ky është një kjo do kërkonte një natë dimri për të diskutuar se çfarë gjithmonë ka vend për të përmirësuar. Nevoja që ka sot politika shqiptare duhet lidhet kryesisht me atë që është objektivi ynë madhor të paktën në 5 vite të ardhme. Pra, unë mund ta them sot me përgjegjësi jo para jush, as publikut, po gjithë atyre që na ndjekin që në fund të këtij 5 vjeçari, do në plas 2025-2030, ne do të jemi antar të Bashkimit Evropian. Dhe është fat i madh për gjithë ata që janë politikë sot, do të jenë nesër, do të jenë parlamentin e vitit të ardhshëm, në zgjedhjet e pranverës së ardhshme, përfshirë këtu vëllezër e motra nga diaspora, që të kuptojmë që jemi në një fazë ku po konkludojmë një punë gjenerate.